Një thonje e vjetër që nga fëmijëria që e kemi zatek, e kemi taku në mesin e njerëzve dhe sot në internet e, po riprodhohet me të madhe mes atyre që e, nuk kanë simpati ndaj fesë islame dhe atyre që janë antipatik ndaj fesë islame dhe atyre që kanë islamofobi, domethënë këto janë kategori, dikush është indiferent, dikush nuk e don, dikush e sulmon. Dhe muslimanëve që domthon dëshirojnë të jenë besimtarë të vërtetë. I, feja na ka lënë mbrapa. Si teori normalisht burimin e ka në ateizëm dhe në komunizëm. Dhe na jemi viktimë e sistemit komunist 50 vjeçar që ka qenë në trojat e Ballkanit dhe te shqiptarët ka qenë eksperimenti më i egër. Dhe Shqipëria ka qenë domethënë eksperiment ku feja është luftue në mënyrë më të egër të mundshme. As Bashkimi Sovjetik e as Kina s'e ka luftu fenë sikur se ka luftu Shqipëria. Dhe nga mbeturinat e këtyve gjanave ka ardhë edhe muhabeti se feja na ka lënë mbrapa. Përkundrazi, domethënë, nëse analizojmë pak ma mirë këtë punë, do të kuptojmë se feja nuk e lën një popull mbrapa. Përkundrazi, feja e çon përpara. Pse? Sepse feja jep qëllim në jetë njeriut. Edhe kjo është çështja më komplekse, edhe më e rëndësishme në jetën e njerëzimit në përgjithësi dhe popujve në veçanti. Kur të kesh qëllim në jetë ti don e etapizon zhvillimin tënd në bazë qëllimit që ti ja ke përcaktuar vetes tënde. Andaj Allahu në Kur'an e tregon shumë qartë se qëllimi i krijimit të njeriut është adhurimi i Allahut. Edhe ai të gjithë potencialin që e ka intelektual, fizik, emocional, social, e shfryt, ekonomik e shfrytëzon për të arritur këtë qëllim dhe me këtë ai e ndërton dhe zhvillon shoqërinë dhe e zhvillon tokën dhe dynjan në përgjithësi. E dyta, mësimet e fesë islame konkretisht i japin vlera morale, i japin një sistem të vlerave morale që jeta shoqërore zhvillohet në mënyrë të balansuar dhe në mënyrë domethënë të pa lëndime dhe pa dhunë në mesin e njerëzve. Andaj besimtari i cili flet drejt, besimtari i cili nuk gënjen, besimtari i cili e ruan amanetin, besimtari i cili nuk vjedh, besimtari i cili nuk plaçkit, besimtari i cili nuk përdhunon, besimtari i cili nuk konsumon pije dehëse alkoolike apo droga, Krejt këto e bëjnë besimtarin, domethënë, sjellshëm ndaj plakut, sjellshëm ndaj prindërve, sjellshëm ndaj shkencëtarëve dhe dijetarëve, i japin një, një zhvillim pozitiv shoqërisë. Në anën tjetër, feja islame i jep besimtarit një balans baraspeshë mes asaj që është shpirtnore dhe asaj që është materiale. Për dallim prej teorive dhe filozofive njerëzore, dikush për shembull teoritë materialiste i japin peshë dhe rëndësi vetëm aspektit material, ha dhe pi dhe ec përpara. Shpirti domethënë është i i vobektë dhe është i varfër. Fe, disa fe domethënë të, të, të ndryshme i japin rëndësi aspektit shpirtëror dhe aspektin material e lënë këtë pas dore. Feja islame bën një sintezë dhe bashkë një balans mes asaj që duhet të kujdesemi na për shpirtin tonë dhe asaj që duhet të kujdesemi na për trupin tonë. Aspektin shpirtëror dhe aspektin fizik material. Dhe ky balans nuk gjendet askund tjetër përveç se në Islam. Andaj Allahu subhanahu subhanahu wa taala Kur'an thot: "Wabtaghi fi ma ataka Allahu dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya." Me atë që ta ka dhënë Allahu kërkoje ahiretin dhe mos harro hisen tënde që ke në dunja. Do një balans i paparë, balans i i i pavërejtur derisa vijnë mësimet e Islamit. Bën gjithashtu baraspeshë dhe balans mes obligimeve individuale dhe atyre kolektive. Nuk thret në egoizëm dhe vetjakësi dhe narcizoidëm, e as që thret në tretje në jetën shoqërore kolektive. Për shembull, sikurse i kanë dy teoritë bashkëkohore, për shembull kapitalizmi jep përparësi individit dhe pronës individuale dhe të drejtës individuale dhe socializmi, komunizmi jep përparësi të drejtës kolektive dhe shoqërore. Islami bën baraspeshë. Ki momente të caktuara që ki obligime individuale dhe ki, domethënë, detyra karshi vetes tone dhe normalisht mundësi për ta spikat veten tone dhe në anën tjetër ki detyra obligi, dhe obligime kolektive dhe shoqërore. Dhe këto gjëra domethënë në fenë islame janë aq bukur të balancuara që një besimtar musliman i kryen obligimet karshi vetes dhe e dëshmon veten e tij dhe normalisht nuk harron obligimet kolektive dhe shoqërore që i ka ndaj xhematit dhe umetit në përgjithësi dhe me këtë bën balansin. Pastaj, puna për dunja dhe puna për ahiret, gjithashtu është e balansuar në Islam. Domethënë, nuk kërkohet prej muslimanëve që 24 orë të qëndrojnë në xhami. Obligimet fetare gjatë ditës janë një orë. 23 orë tjera i ki për obligimet e dynjos, duke përfshirë aty edhe gjumin, edhe ushqimin, edhe punën e dynjos. Këtë balans nuk e ki në vende tjera. Andaj, në ose në në në, në botëkuptimet apo në fetë. Që kjo fe me të lënë ty mbrapa është e pamundshme. Nëse dojmë kalojmë nga teoria në praktikë. Shikojmë, shikojmë se çka ka ndodhur me muslimanët në domethënë 11 shekujt e kaluar, 1100 vjet të plota e mos flasim domethënë më shumë se kjo. Kjo fe ka qenë shkak që muslimanët kanë ecë përpara, kanë qenë kanë qenë liderët e zhvillimit shkencor, kanë qenë liderët e zhvillimit shpirtnor, kanë qenë liderët e zhvillimit civilizues, kanë qenë liderët e zhvillimit qytetërues. Andaj të gjitha të arriturat e muslimanëve janë bo pikënisje për këtë zhvillim shkencor që kemi na sot dhe kjo nuk është me dëshminë e vetë muslimanëve, po është me dëshminë edhe shumë shkencëtarëve të paanshëm dhe real të jo muslimanëve. Pastaj përskaj kësaj domethonë ta marrim na guximin të akuzojmë fenë se na lë mbrapa, përkundrazi kur e kemi lënë fenë, na kena mbet mbrapa, feja ka ecë përpara. Andaj nëse dojna na me ecë përpara, duhet me bo pjesë fenë, pjesë integruese të identitetit tonë dhe të projekteve tona. Shikoni Evropën për shembull. Evropa në këtë zhvillim përsëri ka lidhje me fenë, edhe pse feja ka qenë kundër shkencës në kohën e mesjetës, krishterizmi konkretisht. Mirëpo ata kanë bo domethënë pjesë e identitetit fenë krishtere. Shikoni Amerikën. Domethënë themelimi i Amerikës është në bazë të njerëzve fetar, protestantëve që ikin nga dhuna e katolikëve në Evropë dhe shkojnë e themelojnë Amerikën në kontinentin e Amerikës, edhe ka qenë shtet prej shteteve të zhvilluara dhe feja ka pjesë ka ndikim shumë të madh në politikën amerikane. Nëse ata me mangësi që i ka ajo fe nuk i ka lënë mbrapa, normalisht edhe muslimanët nuk i lënë mbrapa, mirëpo problemi është se na kemi vendos syza të errëta me dioptri, domethonë, të, të, të ndryshme nga nevoja jonë dhe nuk i shohim gjërat ashtu sikurse janë. I shikojmë të zeza, pse syzat i kemi të zeza, nuk i shohim të bardha, domethënë na pengon ngjyra e syzave për ta pa të bardhën të bardhë dhe për ta pa domethënë ngjyrat ashtu sikurse janë. Andaj t'i kthehemi fesë, ta lexojmë Islamin, Kur'anin dhe porositë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam pa pa rezervë edhe pa paragjykime, do të shohim se ato do të na ndihmojnë shumë për të ecur përpara. E lusim Allahun që T'ua çelë sytë njerëzve në përgjithësi, sytë e ballit dhe sytë e zemrës dhe të shohin të vërtetën të vërtetë dhe ta ndjekin atë dhe të kotën të kotën dhe të largohen prej saj. E lusim Allahun të na bën gjithashtu edhe neve pishtarë të të vërtetës dhe njerëz që punojnë për ta sqaru sa më shumë dhe sa më mirë dhe sa më lehtë këtë të vërtetë. Zoti ju shpërbleftë. Wesselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.